Ish kryeministri Sali Berisha ka sulmuar grupin e Enkelet Alibejait pasi ky fundit vendosje të dalë me kandidat më vete në zgjedhje. Një ditë më para Alibejai zbriti në bazë dhe nisi përgatitjet, por Berisha ka filluar sulme duke i akuzuar ata se janë në shërbim të Ramës. Sipas Berishës, PD-ja e vërtet është ajo e statutit të 11 dhjetorit. Gjatë një bashkëbisedimi në rrjetet sociale me qytetarët, ai tha se nuk pranon kërkesat e grupit të Alibejait për të futur dhe sondazhet në përzgjedhjen e kandidatëve. Kur një vit më parë un kam shkuar nga Foltoria në Foltore për Pengbashën, kishte skeptik, por sot është e qartë se të gjitha ato janë totalisht përpjekje të Edi Ramës dhe s'kan asgjë të përbashkët me PD-n. Në këtë kontekst, unë do jemi hapur që çdo deputet i kësaj partie të kandidojë në primare, të propozojë cilin do në primare. Unë nuk heq dorë nga primaret dhe të zëvendësoj primaret me sondazhet, këtë nuk e bën askush në botë dhe nuk kam pse ta vendos unë këtë standard. Edi Rama betejën e ka me 11 dhjetorin, sepse atë tjetrën, siç po tregon koha, e kishte në xhep, tha Berisha. Ndërkohë, ky i fundit është ndalur edhe te protesta e 12 nëntorit. Ai tha se tubimi do të mbahet në orën 16, teksa u bëri thirrje e qytetarëve që të mblidhen për rrëzimin e regjimit të Edi Ramës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.